Quigley, we believe, though. Diçka historike ngjau në lindjen e mesme. Në stadiumin e shkëlqyer Halifa të Katarit, një atlete shqiptare u kualifikua për herë të parë në finalen e një gare të kampionatit botëror. Ishte pikrisht ajo që pritej, Luisa Gega, që realizoi objektivin e saj të parë në turneun e madh, që po zhvillohet në kryeqytetin e Katarit, Doha. Edhe pse u kursye dhe nuk dha maksimumin, sërish u fut mes 15 konkurruesve më të mira në garën e 3000 metrave me pengesa, ndërsa 43 gjithsej morën pjesë në gjysmëfinale. Koha e Gegës ishte 9 minuta 28 sekonda e 32 të qindat, e mjaftueshme madje për të qenë mes 10 më të shpejtave. Më e mira në eliminatore ishte atletja nga Kenya, Beatrice Chepkoech, me 9 minuta 18 sekonda e 1/100. Nuk dihet nëse shqiptarja 30 vjeçare do të jetë në gjendje të luftojë për medalje, ndërsa rekordi i saj personal dhe rekordi i Shqipërisë në 3000 metra me pengesa është 8 minuta 53 sekonda e 78/100, vendosur 3 vjet më parë. Kjo kohë është 9 sekonda poshtë rekordit botëror që mbahet po nga kenianja Chepkoech. Gega ka përvojë ndërkombëtare pasi ka fituar medalje të artë të argjend në lojrat mesëtare, medalje argjendi në Europian dhe medalje bronzi në Universiadën e Verës. Finalja e 3000 metrave me pengesa në botëror është në program të hënën e 30 shtatorit.